pas bloku të marketingu të rikthyem për zhvilluar një bisedë në studio, ku edhe më herët Merita na tregoi që do të flasim për një temë e cila ditëve të fundit, edhe kohëve të fundit, po e themi, është bërë një ndër temat më të ndihshme për ne, që është ndryshimet klimatike. Ndryshimet klimatike janë ato të cilat po vërehen, që po zhvillohen ndoshta më shumë se sa që e kemi prit, e në qoftë se vesh nuk ndërmerën masa nga dora e njeriu të pari, ndryshimet mund të vazhdojnë edhe të jenë edhe më të mëdha dhe të shkaktojnë edhe probleme më të mëdha. Por, për gjitha këto, do të bashkëbisedojmë sot me profesor Jahja Kokaj, i cili njëkohësisht është edhe fizikant, edhe deputet në Parlamentin e Kosovës, por për këtë pjesën e politikës, mirë se erdhe zoti Kokaj. Si gjeta, faleminderit, përshëndetje ju dhe shikuesit e juaj. Faleminderit nga ana juaj. Është tema aktuale viteve të fundit, ndryshimet e mëdha klimatike të cilat po psohen në tërë botën. Po kjo temë është aktuale dhe faleminderit që më keni ftuar. Është aktuale jo vetëm tani, por në histori civilizimeve ka qenë shumë aktuale. Vi fjala para 7000 vitesh përmendet në Geta, në Gita dhe në Veda, përmendet në ato dy libra përmendet dikun rreth 500 herë çështja e qiellit, tokës edhe mirëqenies. Pastaj në Bibël, për shembull, Terra, Luna, Sun, Stella është fjali shumë shtu e famshme ku përmendet yt edhe toka kështu me radhë. Pastaj keni dëgjuar ju për Rumin, nga i cili filozof dhe poet, nga i cili është inspiruar edhe Goethe, Schiller, Einstein. Ai thotë që tokën e kam nënë dhe qiellin e kam babë. Prandaj kërkojnë kujdes veçantë, kërkohet kujdes veçantë ndaj tyre. Merrem mend ai në shekullin si këta ndimtar, fjala vjen prej shekullit 11-13 e kështu me radhë, kanë treguar që të kemi kujdes ndaj tokës së qiellit, mirëqenies, që gjeneron mirëqenie njerëzore, qoftë fizike në radhë të parë dhe psikologjike. Kurse ne në shekullin 21 po sjellim një shumë agresive, shekullin 20-21, shumë agresive dhe po fillojmë domethënë një fazë shumë agresive të degradimit. Po, ky degradim pra filloi bon, jo në shekujt e mëhershëm. Pse s'ka pas një uri, s'ka pas dituni, apo pse janë kujdes më tepër? Kurse shekulli 20, fundi dhe 21-shi ka ndryshime të mëdha. Po shikoni, njëriu duhet të ketë, i fjala është njësa mënyrë ambele dhe mënyrë komunikative flasim. Dhe kjo atmosferë lezetshme e bisedës son transmetohet të shikuesit. Prandaj duhet të ekzistojë një raport i lëmuar, smooth, i lëmuar mes njerëzve edhe por edhe mes njerëzit edhe natyrës. Me qenë se ekziston një vrasësi, sjellje vrasht, agresive njerëzit ndaj natyrës, pra ndaj tokës edhe qiellit, atëherë natyrisht ekziston reaksioni. Reaksioni është më drastik edhe më agresiv ndaj njerëzit. Dhe kështu që ka probleme serioze pastaj. Kështu që njeriu nuk ka patur kujdes, por t'i kthem pyetjes së juaj. Problemi ka filluar me industrializimin. E dini, ekziston domethënë epoka e gurit, domethënë ekzistojnë revolucione tekniko-teknologjike, gurit, pastaj vjen revolucioni tekniko-teknologjik i makinës së avullit, ku fillon industrializimi. Edhe aty fillon emitimi i CO2-shit për cilin do të flasim, edhe cili është armiku kryesor, i cili shkakton domethënë ngrohen globale. Dhe prej atëherë ka vazhduar dhe temperatura rritet në mënyrë eksponenciale, nëse kemi edhe këto grafikon, një grafik për temperaturën në mënyrë eksponenciale, shifet që rritet janë jo temperatura, shifet temperatura një funksion eksponencial është. Një funksion eksponencial. Derisa të nxjerrim edhe fotografitë e duhura. Po, çfarë kjo është? Shikoni, është diskutabile se apo rritet as po rritet temperatura. Domethënë, ky graf nuk është i punuar nga unë ose nga dikush, se ne fatkesisht në Kosovë nuk kemi kompetencë. Jo, po nuk kemi kompetencë se domethënë ne kemi buletinin meteorologjik edhe ekzistojnë ato pajisje që e masën e parashikojnë motin në korrelacion edhe ndërkombëtare lokale dhe përcaktohet moti. Kurse për të bërë këso kërkohet modelet veçanta. Pra atë kërkohet domethënë në mençuri e madhe, kërkohet pastaj ato modelet shndrohen në algoritëm dhe ato në mënyrë teorike parashikohet moti. Dhe ky grafik që shifet këtu, në qëpë se shifë në ekzistojnë disa ngjyra që praktikisht përputhen janë me tjetërin. E njëra për tyre është e Berkeley, Universitetit Berkeley, tjetra është me poshtë atje nga NASA,
GIST INP. Pastaj është nga Head Curtis. Ni po ashtu, pastaj është NOAA GIA. Domethënë janë institucione më kredibile botërore, të cilët mirë konfirmative nxjerrin rritjen e temperaturës se si shihni. Dhe këtu vren ndryshime të mëdha. Në rritje temperaturë në mënyrë eksponenciale, se shikoni kur rritet sot nesër pe për 5 mas nesër pe 5, kjo është lineare, keni parasysh, rritje lineare, kurse kur të fillon rritje, domethënë me një shkallë dytë, përse kjo është eksponenciale. E shihni fillon nga 0 prej vitit 1850, kurse në vitin 2025 e shifni si mënyrë drastike, mënyrë që mendur është rritur në mënyrë eksponenciale dhe po fillon kjo rritje në mënyrë kështu pingull për pjetë, është shumë çështje serioze. Ka do të na çojë kjo nëse nuk do të ndërmarrim me shumë masa. Probleme, me shumë probleme. Dhe nëse përdesa e gjen një grafik që është një rreth aty ku shifën problemet më radh, të cilat konstatohen jo nga unë, po nga institucionet kredibile botërore, për të cilat domethënë janë kompetente. Besoj që një foto tjetër desa ta edhe një tjetër ashtu. Një tjetër, ju lutem. Kjo. Në qëfë se rritni pak, do më thonë të shifën këto shkronja, edhe më tepër ta shohin shikuset se s'po e shohin. Shifni edhe pak më tepër. Shifët që, ja për fjalla, po, edhe pak, e mundën e më tepër, ashtu. Ka qenë edhe foto e vogël, kështu që qartësia jo, po, nuk shifet, është. Po, shifet, shifet tash është në një pozitë prafër si të fokusuar mjaft. Këtu shifën pra, më së pari atje lart shifët që do të ketë problem me ujin. Ne vetë po hetojmë problemin me ujin, ekzistencën e ujit, si rrezati ngrohes globale. Mandej kemi migrimin popullsisë. Nga temperaturat e vendet ku temperaturat e larta fillojnë me migru edhe përveç luftrave, domethënë ka Europa, ka vendet me të ftofta vinë, domethënë ekziston. Mandej vërshime lokale. Ne jemi koshient edhe në pej atje vërshime lokale me rrjedhime edhe të natë, vërshime lokale dhe një prej karakteristikave që më pyetët ju zonë nderuar, një prej karakteristikave është fluktuacioni lokal kohor dhe hapsinor. Një prej indikacioneve shumë serioze të ngrohjes globale, që tregojnë, çka do të thonë fluktuacioni? Do të thonë mënyrë drastike paraqitet, do të thonë temperatura shumë të ulta, mënyrë drastike temperatura shumë të larta. Dhe keni kjo që po na ndodh faktikisht, nëse bëjmë krahasimin dje dhe sot, për shembull. Ky konstatim, do të thonë, është prej instituteve kredibile. Jo prej me. Mandej e kështu me radhë ndrimi, një prej problemeve tjera është ndrimi i rregullsisë klimatike. Ne e dimë, vjen pranvera, këndohet të tjera me lule, pastaj. E kemi di dikur se tash mos po e dimë. Vjen ngrohtë. Është ndrrosh. Se vjen mes verës, pse shoh shifën fluskat e borës, është shumë drastike ajo. Dhe këto fluktuacione janë indikacioni ngrohjes globale. Sipër këto po thonë, domethënë njerëz që janë kompetent, jo njerëz po institucione. Cilat janë faktorët që ndikojnë në ndryshimin e klimës përpas dora e njerëzit? Dhe çfarë po bën shkenca në këtë drejtim? Po flasim për vendet më prestigjioze. Një fotografi tjetër, nëse janë shumë, domethënë probleme. Një prej problemeve që ndoshta do ta përmendim është lajmërimi i viruzve. Virusët janë banorë më të vjetër të tokës, janë domethënë miliona vjet para nesh. Dhe ata kanë qenë domethënë të lokalizuar, nuk kanë pas komunikim me njerëz. Janë aktivizuar. Dhe ata kalojnë prej kafshëve, prej bimëve, kalojnë te njerëzit. Dhe domethënë ajo çmendje e tyre, se ata nuk e kanë këtë DNA ADN-n sikurse njeriu, pra janë gjithë gjallësa këtu nalna në këtë fotografi. Gjithë gjallësa por çmenden edhe bëjnë, domethënë ose vje fjala ju ndoshta s'keni probleme me polem, përpara s'ka pas probleme ti. Gjitha këto janë probleme të rëndomta që po përjetojmë, neve po përjetojmë, janë si rezultati ngrohjes globale. Kurse t'ju kthem pyetjes për pse po manifestohet. Xhelel Rumi ka thënë tokën e kam, domethënë, nënë, babën, qiellin bab. E shihni qielli, domethënë, është me shtresa. E keni këtë tavan, ne na mbrojnë, domethënë, prej tresha atmosferike, i ka shtresa të caktuar tavani, këve, ndërtimtari bën ato. Kurse shtresat e tokës janë shumë komplekse, janë shumë ashtu. Fillojnë me fjala 12 kilometrat e parë është troposfera. Që mësi me altratoj njerëzit me emra atë po 12 km është një sferë,
kur që aja determinën mirëqenjen tonë klimatike. Dhe më thonë, moti përcaktohet mërëna këtyre 12 km. E tash këtu do të ndalëm parë se të shkojmë të stratosfera, që është prej 12 dhe 50 km. Në troposferë, pra, kur djeli vjen, se energjia në tokë vjen prej djeli, dhe kur flasim neve për fosilet, thëngjili dikur është coftin, është fosil, i dikurshëm që ka qenë dru, e pastaj ka mbet atje dhe shëndrohet qëmyrë. Ose, ose nafta, ose vjefjara gasi. Gjitha këto janë forma të cilat derivojnë, kanë prej ardhin për energjisë diellore. Pra energjia diellore akumulohet në atë mënyrë. Por çfrytëzimi i saj është shumë problematike. Edhe ne do kur çfrytëzojmë ashtu, ne lirojmë CO2-shin. Thamë prej kohës revolucionit tekniko-teknologjik makines audit, ne lirojmë CO2-shin. Dhe CO2-shi prej sipërfaqes ngritet lartë në këtë lartësinë 12 km, e ma lartë nuk shkon, po ngjitet atje, formohet si në formë najloni, ke parasysh. Dhe energjia që vjen prej diellit e ngrohet tokën, por natën, kur s'ka ekzistuar ky farë najloni, si është rezultat, formohet si rezultat i CO2-shi që ngritet dhe mbetet atje, atëherë toka e liron nxehtësinë natën në formë të radiacionit. Dhe më thonë, merë frim toka. Ditën e merë nxehtësin, natën fladitet, ditën e merë... Sikurse, mushkrit, dhe më thonë, ekziston një frimarje këtile tokës. Mirë po, çfarë bëhet tashi? Ai farë najloni, ajo farë shtrese, ajo farë stratus, që është rezultat i CO2-shit që nxitet atje, dhe nuk e lejon nxehtësin infra kuqet largohet në nxehtësi. Por e këthen të poshtë në tokë. Tashi, vjen nxehtësia e cila është prej ati tavanit që është kriju në mjë artificiale nga dora njërët prej CO2-shit, edhe vjen të poshtë. Ditën vijuse vjen energjia diellit apet. Që si shtohet nxehtësia diellit ditës vijuse, edhe ajo pjesa tjetër që reflektohet prej asaj, kjo quhet efekti serë. Parasysh se me najlona marrohet sera. Po, e qartë. Ka një mënyrë simbolike, se s'ka lidhë me serën, po ajo serë quhet, që ajo farë najloni që manifestohet kushtimisht quhet ashtu, prej CO2-shit reflekton. Kjo që ngritet temperatura, dhe ngritja temperaturës... Kjo do të thotë është duke ndodhë veç. Kjo ka ndodhë, dhe më thonë CO2-shit, rezultat i lirimit të CO2-shit dhe gasnave, CO2-shit, metanit, avovit, ujit, këto e dhe më thonë CO2-shi, si dhe mësë është armiku, maj matë. Shkenca, apo bënë diçka që ta parandaloj këtë dukurit, dhe të të podihet, po bënë këto matje, po ullumtohet, qëfar po bënë dhe të që të mësë vazhdojt këtë degradim të tje? Eksistojnë, dhe më thonë, alarmime, sensibilizime, konferenca bëtrore, vjalla keni digjuar ju për Al Gore, Al Gore, në nënkërtar e shtetë bashkuarët Amerikës, e ka marë çmimin Nobel për lidhë me ngrojën globale. Dhe më thonë, eksistojnë, që mështi përmeni me emrë, mështi ma tartoj shikusit me emra, konferenca imperative, këshillë dhanëse, imponuse. E tashti, po thëmë imponuse, për asy se tashti po imponohet me ligjet caktuara ndërkombëtare, europiane, që ti tashti nuk lejohësh, eksistojnë forma sankcione, dhe më thonë, ekonomike, që ti në qëfë se lirën CO2-shin, të ka me qenë shumë problematike, dhe më thonë, është një farë dënimi, gjërë tani ka eksistu, do tjetë dënimi ekonomik, po da të vazhdojnë edhe dënimi, pastaj edhe aspektin juridik, që mos më ngritë temperaturë me kalu 2 gradë Celsius, për asy se shifni atjo për 1.5, është 0.8 gjërë tani, por atje përshkon edhe është tentativa, dhe më thonë, është vendimi, kamgullësia e gjitha instancave të menqëra shkencorë dhe njërzorë, intelektuale, që mos të kalohet 2 gradë Celsius. Prof, nëse njëri, qëfar duhet të bojmë? Nëse njëri duhet mos të alirojmë CO2-shin, mos të alirojmë, dhe më thënë, metanin. Si alirojmë CO2-shin? Tashti, ma ashtu, shumë bukur. E lirojmë prej makinave, dhe më thonë, ty e ke makinen, edhe ju keni makinen, edhe unë e edhe me makinen. Tash do t'i bëjmë elektrike. Edhe zita ato, ajo është, dhe më thonë, kjo për... A shkenca, dhe më thonë, është, njeni më tha, me një vend, tha,
akumulatorë zbulu prej kohës Aleksandr Voltës e tjera se diti që para 30 të marë çmimi Nobel për akumulatorë. Dhe më thonë, tashi është një revolucion i materialit që ndërtohen elektrodat që nuk shpenzohet akumulatori jo për 2-3 dit, po me mujë. Kërësish. Edhe kështu që ti në makine futat akumulatorët ati dhe dhe më thonë, shkenca ka arrit këtë mënyrë që mënyrë indirekte e zvoglën emitimin e CO2-shit. Tashti në që se më pyt mu si njëri, si qytetari Kosovës, qëfar të bëjmë tashti këtu neve me qenë se është shumë serioze edhe në që se ne emitojmë CO2-shin kemi sankcione. Ja për shemull, është interesant, është paradoksale se ne jemi për sasinë të nxjillit jemi shteti i tretë pas Bankës Botërore në botë. Kemi potencial shumë të madhë. E tjeshti me potencial të atilë energetikë, po të kishim pas politikë të menqër, ne do të ishim si kurse Kuwaiti. Kuwaiti ndër shtetet ma të pasra për kapita në botë. Edhe ne, edhe u gjithmonë kam thonë edhe Kuwaitaseve, dhe me thonë isha atje, i kërë kam thonë që ne jemi, si kurse dhe ju, do t'jemi pasur me na 2-3 vjetës, si kurse dhe ju. Në qofë se ne ishim të menqër të ndërtojmë termocentrale, jo vetëm për energji tonën, por për të shitur energji dhe për të pasunuar. Pas taj mi ndërtuve me të hollat që i fitojmë mi ndërtuve infrastrukturën e tjera. Ne këte nuk e bëmë. E u vënumë. Tashtin që se më pytni mu, me qenë se tashtin që se ndërtojmë në termocentrale, do të kemi sankcione momentalisht ekonomike, pas taj edhe juridike të karakterit në komtarë. Por në që se më pytni mu personalisht për kunder gjithë këti rëziku, që ka së dashamirë e atmosferës, ka së dashamirë i njohë, ka së shumë rëziqet. Në që se më pysni, qëfar duhet të bëjmë tani? U them të i përforcojmë sa ma te për termocentrale që i kemi. Dukët paradoksale, po të i shiko, kur e ke ti smush për i kancerit, ti vepron metoda agresive, për shemën me radiacion, që dhe me thoni e shkatrojnë organizmin me radiacion, po ti po do me shpetu jetën. A na kemi krizën energetike. Krizën energetike, se do të mështë kjo pjesë ndërkomptarë atjera. Në këtë situatë, unë e propozoj, kom propozuarës, po së më dizojnë, që të bëjmë njërë, se kurse ti e ketë ndaluar të ndërtojnë shtëpinë, e ki atër shka bënë ti, njërës të bëjnë një mëna qatisë ti, e marën shpinë e rejë mbrenda, dhe unë e kom propozuar që të fusim turbina të reja mbrenda, të aforcojmë, jo 1800 MW, por të kemi 2500 MW. Pse s'po dëgjojnë? Po, tashi unë jam zëve vetëm, dhe më thonë vështu. Edhe naturisht, kërë thonë, shiko, ti po fletë ka shumë kunder ndotjes ambientit, e tashi po përpozën të ndotjim ambientin, qëfar morali ke. Po, kjo është punë, relativ, është punë trade-off, si thonë ata, është mas, qëfar duesh, e kërën pytje jetë avdekje, ti duesh për një moment me pas një farë fleksibiliteti. E kjo është fleksibiliteti që po mendojnë që duhet t'i forcojnë tërmëtë. Edhe është një teknologi që bëhet filtrimin, që fëse ndërtojmë tërmëcentralit që ushën, unë i propozoj, atëherë ne edhe filtra caktuar që nanoteknologjik, atëherë me një tërmëcentral, do më thënë tërmëcentralit që unë i propozoj, ti modifikoj mrena me turbina 3 atje, të kemi energji dhe në jo 1600, po të kemi 2500 MW orë energji, atëherë, por të kemi ata filtra, emitojnë CO2 ma pak sësa termocentralet egzistuse. Këte punë mund të abëjmë, dhe më thonë, një organizim t'il, mund të abëjmë neve ashtu. Këtë punë kemi ujtë me bo para 20 vjetër. Po, shtetë se zhvilluara, po ndërmarin masa dhe të që të bëjmë këto siguri? Shikoni, gjitha shtetët e zhvilluara dhe ashtu, por dini qashtje ekonomike, dhe më thonë, ne flasim këtu, por vjen një pasonik momentalisht atje, dhe në atret neve, në gjithë që në kam, këte nuk ka ardhë pasoniku dhe të nga tjetë ati, e kemër e ka fuqina, e kërë ka fuqin ekonomike, e ka gjitha fuqitaj. Edhe tashti, vje fjalla, shtetet e mëdha, për shemblë Kina, ka bërë rezistencë dhe vonë, tashti ka zbut. Por, mirë po, në situatën, ne jemi një kriz të madhe, e dini që ashtë luftrave, sen, kështu me radhe, jemi një kriz të madhe energetike. Në këtë situatë, më rëmën Polonia që i ka pas braktisur, tashti për ju kthehet termocentraleve. Është ndaluar, është jo humane. Por për eksistencë, a është humanitet, kërë kje jetë avdekje, dhe më thonë, nuk o fjalla dekje aty për aty, por fjalla kërë s'ke energji, s'ke asjet, e ne du të planifikojmë që, dhe më thonë, këto me ndojë në përpund. Por të këthejemi rëziku që është... Jemi nga po, nga fundi? Dhe më thonë, për ngrohen kjo efekti sera. Por është edhe një efekt tjetër, i cili është zgavra e ozonit.
E zgavra ozonit manifestohet në stratosferë. Sheni, troposfera është deri në 12 km. Pastaj prej 12 deri në 50, besoj shikuesit po e shohin, është stratosfera. E, në stratosferë është ajo ozoni, është ozoni O3. Se dini, oksigjeni është O2, po O3-shi është, domethënë, oksigjen, por është në formë molekulare, domethënë O3. Dhe ai e thith radiacionin që vjen nga dielli, se nga dielli vijnë me gjatësi valore të ndryshme, a gjatësitë që janë të shkurta valore kanë energji shkatruese që gjenerojnë kancer. Prandaj, por fatkesisht, duke liruar një gaz tjetër që është CFC, jo CO2, si për shembull ne kemi frigorifer për ftofje, CFC është ai që bën, domethënë, frigorifer në gjujmë atje dhe ai lirohet CFC dhe shkon në pole. Dhe tashi ajo quhet zgavre ozonit. Në fillim ka qenë sa një kontinent, tash e bosa 3 kontinente, edhe e kanë garantuar dikund rrëth 30% njerëzve që rëzatohen, bëjnë banjo djelit, adi knacin, pjesën vërjore janë të rizikuar për i kancerit, me një probabilitet shumë serios që e marrin kancerin si rezultat. Prandaj, CFC-ja, përkatësisht zgavra ozonit, është e lidhë me shpeshësinë e kancerit e lkurës, e cila myt me miliona njerëz. Me mija njerëz, më sta qujë miliona, më sta egzagjeroj. Këto janë dy shtresa, pastaj vjen në mezosfera, kur dhe ajo thëmë, këto janë, do më thonë, temperaturat ndryshme kanë, kurse ne kemi temperaturën e dhomës, që është 18-20 gradë Celsius, e pastaj ftofët, do më thonë, ngritet në të larësis, ftohja vazhdojnë, derisa të arrim të thermosfera, kurse në thermosferë kemi temperaturat deri në nalt e kemi deri në 2000 gradë Celsius. Dhe shefini këtë strukturë komplekse që më stim detale shkencore se matatonë, shikus tonë, këtë strukturë komplekse e kemi ne këtë tavanin që quhet atmosferë. E këte duhet arrujmë. Por këthejmë edhe njëherë, duhet arrujmë, mos të emitojmë CO2, mos të emitojmë metan, mos të emitojmë CFC, mos të emitojmë, do më thonë, edhe për ndryshi do të përjetojmë edhe virus, do të përjetojmë edhe vërshime, stuhi, ndrimet të regullësis, dhe me thënë pattern season, dhe me thënë të regullësis sezonale, dhe me thënë të stinve. Edhe gjitha këto ndikojnë në mirëqenin se trupi ka orën biologike, edhe stinore, edhe ditore. Na kur të prishet ora biologike, fjala është një prej problemeve që hana largohet nga toka, do të prishet ajë gravitacioni që ju vepron, e kështu më radhë, dhe më thonë, ajë ora biologike na prishet, dhe më thonë, rëzikohet shëndeti, bjen imuniteti, edhe pastaj pse kapi kancer njërën. Po një prej faktorve është ngroja globale. Faktori tjetër është rritja e smunjeve, të karakterit edhe infektus, e kështu më radhë, dhe më thonë, me një herja reakcioni natyra, po na këthen me agresivitet shumë të matë, po na këthen situatën tonë që në tërhek vretjen që mos të emitojmë CO2, mos të emitojmë CFC, mos të shkatrojmë natyren, ju për shemull unë në Gjako, për shemull, një konkretë, ka qenë një rëni, ku ka qenë një lumë që e krena, që kom shumë afër shtëpinës. Aty kanë qenë vendet taktura ku këseshim prej 5 metra o këseshim nuj. Aty s'ka ma, uja dhe është rrje procke vogël që nuk me në që shifë që rrjeja ujt. Por kur vjen, po, shetitore, kështu, po, për të lara, për të pazi. Pastaj Ereniku ka qenë me uj, bolëshëm e tjera, s'ka është prock. Na ishte. E gjitha ato, ne nuk e dim që për të ndërtuar hidrocentralit duhet me pasë sa është sasia e ujtë që rrjedhë me në sekundit. E egzistojnë disa kriterë sa është e sasi, për ndryshi e përshkatrojmë njëve ambientin. Ambientin që përshkatrojmë natyren me këtë agresivitet, natyrisht si rezultat e ingresës globale është edhe paraqitja e zjarëve në pyje, shkatrimi i biodiversitetit, dhe më thonë... Natyrisht ndërgjegja njërzore dhe të duhet në mbaj, për në arën tjetër janë edhe këto ligje që e përmenden si që funksionojnë në shumë shtete, që do të marrësh gjoba nga ekonomike, më pas edhe të tjera. Pa tjetër,
që të na bëjnë që ta ruajmë këtë natyrë për të cilën ne kemi nevojë për të. Në të kundërtën, po i shohim se ndryshimet për të keq po vazhdojnë nga viti në vit dhe të gjitha këto shkojmë në dëmin e shëndetit dhe shkatrimit tonë. Ndërgjësia, domethënë është çështja se kjo duhet të dëpërtojë në gjitha porët të secilit individ. Po, po, dhe prandaj kur vjen edukata në shkollat në foshnjore, në shkollat me fillore të tjera, duhet dashnia ndaj dashuria ndaj natyrës ndaj kujdesin një nejlon i cili... Po, me gjitha të duhet të edukohem në qëfar do mënyrë që është nevojshme që të mësë bëtë shumë. Që të mësë bëjnë do, të mësë asulmojmë natyrën, se në reflektohet, në kthehet një shumë agresive. Një aqë agresive sa neve në shumë vende supozohet që ngroja globale ka arë në atë moment që nuk kthehet. Vje fjala, t'jo themu në, kur t'jo themu numërin e tonëve, numërin e megatonëve që, jemi, që, shka, që shkrihet mërëna ditës në Greland, în Greenland ose kështu në Antarktik e ju të merë trishtimi. E, atje bjen diversiteti, kur bjen atër prishet balansa ekologjike. Gjitha këto janë të ndërtuara njëra me tjetrën. Do të mundohemi ndo njëherë tjetër që ti vazhdojmë t'i spjegojmë, na ka kalu kua e regullt dhe po na thonë që ta ndërprejmë sepse duhet vazhdojmë e lajmet e orës 10. Unë ju uroj gjitha të mirët, ju falemendoj, besoj një mesazh të vogël dhe mundova të jap që të kemi një pjesë edukative se si të kemi veprime misore ndaj natyrës për të pas veprime misore ndaj nesh. Faleminderit shumë.